Prej 14 gushtit kam filluar të zhvillohet konkursi elektronik për degën e mjekësisë së përgjithshme. Afro 2500 kandidat konkurrojnë mes tyre për 430 kuota. Ky është viti dytë që aplikohet testimi elektronik krahas maturës shtetërore, një kusht ky i kërkuar nga universiteti për të shmangur fiktivitetin e notave nga shkollat e mesme dhe për të përzgjedhur më të mirët. Ndërkohë mësohet se nuk do të ketë kontratë detyruese dhe as tarif tjetër shkollimi për të rinjtë që do të hynë apo janë student në degën e mjekësisë së përgjithshme. Por, në mes qëndron një ligj i qeverisë, hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese dhe kërkesën e saj për ta rishikuar atë. Çfarë ndodh me fakultetin, universitetin e mjekësisë në vend dhe si po transmetohet ky lloj konkursi tek të rinjtë që duan të jenë pjesë e tij? Ne do diskutojmë në vim teksa mirpres në studio profesorin Sander Kovaçi. Faleminderit që pranuat ftesën. Ndërkohë nëpërmjet Skype mirpres gjithashtu kryetarin e Federatës për mjekët shqiptar në Evropë, Aurora Dollenberg na bashkohet nga Gjermania. Faleminderit që pranuat ftesën, t'jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën. Zoti Kovaçi, enis me ju. Pra, ka nisur prej datës 14 zgjat deri më 23 gusht. Janë këto data të rëndësishme për ata që duhet të zgjedhin, por ndër 2500 flasim që zgjedhin vetëm 430 do mund të kenë të drejtën të vazhdojnë. Mos duhet të ishte më i gjerë, apo kapacitetet nuk na e mundësojnë? Shikoj, mendoj që kapacitetet që vendosën universiteti, natyrisht ata marrin parasysh personelin, ambientet, kushtet laboratorike, kapacitetin e universitetit mjekësisë për të përballuar praktikat të kështu me radhë. Dhe mendoj që 400 student për mjekësi është aktualisht mjaftueshëm. Por, duke u nisur ndoshta nga treg ose shumica e tyre duan të ikin jashtë, kanë synime të më të gjëra në treg dhe hapësirë më të gjëra sa më parë. Natyrisht kjo ndoshta ky ndoshta si numër pastaj vjen e reduktohet sa i përket atyre që do përcohen brenda vendit. Dhe në këtë prizëm, por asnjëherë nuk mund të themi që të rrisim numrin e studentëve në kurriz të cilësisë. Pra, pavarësisht nevojave, qoftë unë them që është mjaftueshëm numri 400. Edhe po ashtu raporti 2500 me 400 sa përket një konkursi, 1.5, le të themi 1.6. Universitetet e mira këtë raport e ruajnë fakt. Në këtë prizëm është vetëm shenjë e interesit për këtë degë, që është ndër degët elitare, natyrisht shumë e kërkuar sot brenda dhe jashtë vendit, dhe si e tillë, konkurenca është natyrshme. Zonja Dollenberg, mendoni dhe ju gjithashtu që me rritjen e numrit të atyre që fitojnë të drejtën për të studiuar ulet edhe cilësia, apo ndoshta me një staf të mirë pedagogjik nuk do kemi pse të shqetësohemi për të tilla çështje? Është problematike faktikisht, numri i shumtë nuk kupton një cilësime të ulët. Sikundër sa edhe profesor Sandri, nuk mund të rrisim numrin e aplikuesve si student në mjekësinë e përgjithshme duke kërcënuar pastaj mundësinë që ka secili prej këtyre studentëve prej 400 që të ketë akses qoftë në pjesën praktike, të ketë akses në mund të quajmë konsultime të drejtë për drejta me pedagogët, sepse e dim, jo vetëm për Shqipërinë, por për mbarë Europën, stafi pedagogjik është një ndër resorset më të pakta dhe më të shtrenjta. Kjo është dhe arsyeja, supozojmë që në Gjermani ekziston mungesa e mjekëve, sepse nuk arrin dot me hapat e nevojës të prodhojnë dhe staf pedagogjik në universitetet gjermane, në mënyrë të tillë që të nxjerrin mjekët ose bluzat e bardhë prej fakulteteve këtu dhe jo ti akuirojnë ose ti marrin nga vende si Shqipëria. Prandaj do ishte iluzion të themim që të arrim të nxjerrim 400 mjek në vit, i kemi stafin pedagogjik, i kemi mjetet e punës, i kemi hapësirat e sallave të seminareve, të laboratorit, mos harrojmë në kohën ku un kam qenë para 13 vjetësh tashmë ne kemi bër kimi, fizik, kemi bër anatomi, por nuk kemi pasur asnjëherë një laborator të mirëfill, pra i kemi bër me vizatime me dorë, me laps kur i thon ato hartat e anatomisë, sepse nuk kemi pasur as akses tek patologjia, pra tek lymfomat dhe asnjë po quajmë një skelet të mirëfill ku të tregoheshin të gjitha pjesët e trupit, pra kanë munguar gjërat bazale në atë kohë dhe sipas informacionit që kam ndër vite nuk ka një përmirësim kaq të dukshëm që mund të flasim që një mjek që del nga bankat e Fakultetit të Mjekësisë të Shqipërisë të jetë baraz ose ekuivalent edhe nga cilësia që të pranohet edhe në Europë.